Këshilla është që kryesisht kujdesin e hipertensionin e gjaku dhe të konsultojnë me mjeku nëse ka ndonjë devijim nga smundjet e tyre, kanë bërë ditur për media nga Instituti i Shëndetësisë në Beograd. Kur bëhet fjalë për popullsinë më tre, mund të ketë rënje të përqendrimit, paqëndrimi, nervozizëm, por mund të kenë edhe dhëmbje koke dhe humbje të imunitetit. Këto janë të gjitha problemet kalimtare që te i kalohen brenda 24 deri 48 orë, derisa trupit mësohet me atë temperaturë. Sigurisht disa grupe njerëzish as nuk e vrejnë të ndryshim në temperaturë, bëjnë ditur mjekët. Marja adekuate e lëngjeve dhe regulimi tensionit të gjakut janë këshilla themelore për qytetarët që të përshtaten me kohën e ndryshimit. Mineralet dhe vitaminet janë të nevojshme për të rritur imunitetin tek njerëzit që kanë ardhur në kontakt me pacientët me grip. Parandalimi për hapjes infeksioneve është që të shmangni grumbullimet ku janë praninshëm më shumë njerëz. Gjithashtu, sa më shpesh që të jetë mundur, duhet ajrosur ambientet. Nëse vije deri tek infeksioni cili manifestohet me rrjedhje të hundës, kolitje, ethe, dhimbje në gjunjë, atëherë është e nevojshme terapia simptomatike, shpjegojnë mjekët. Deri të martën, më datë 4 shkurt në Serbi, do të jenë nxehtë me temperaturë dukshëm mbi mesatare për këtë periudhë të vitit, në shumicën e vende nga 16 deri 18 gradë Celsius, disa vende edhe më shumë, bëhet e ditur në njoftimin e Institutit Hidrometeorologjik të Serbisë.